sí, las tiene. ¿Tiene? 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 Mirë, e bërë vaksinën? E bona. Shëndet. Vi shem të prit për jam unë fikë për jetë. Jo, asë një nuk do. Shëndet. Hej, qërë. Shëndet. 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 E bërë vaksinën? Në rregull? Rregull. Ti je mirë me shëndet. Respekt. Respekt. Sot kemi fillu vaksinimin e qytetarëve të Lezhës, një vakëshëlesh. Procesi po vazhdon shumë mirë. Janë planifikuar nga mjeku i familjes, janë përgatitur listat, janë marrë të gjitha informacionet e duhura. Respekt. Po, shumë mirë. Ne po vijojmë në të gjithë tashmë qendrat e vaksinimit për shëndruar. Kemi arritur mbi 15.000 vaksinime, 12.000 janë stafit mjekësor. Çdo ditë bëjmë rreth 1.000 vaksinime dhe besoj që do ecim akoma më shumë me ardhjen e serive të tjera të vaksinave që presim, qoftë nga Covaxi, që besoj dy javë të para do të ketë ardhjen e sërisë parë, edhe gjithashtu edhe nga Pfizer-i, ku data 15 do tjetë ardhja e dërgesës tjetër të Pfizer-i, 38.000 vakcina. Ndërkohë, jemi duke kombinuar punën edhe për dozën e dytë, që është po aq e rëndësishme pra për efektivitetin e plotë të vakcinës. Në AstraZeneca-n do fillojmë direkt me mësuesit, a? Po, ashtu sikurse e kemi lënë, sa po të vijë.